على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjitha që ndjekin këtë rrugë deri në fund të kësaj bote. Të ndërruar, po vazhdojmë edhe sonte me lejen e Allahut xhalla xhelaluhu me normat fyjnore, me ligjet e Allahut kosmologjike dhe ndikimin e këtyre normave në shoqëri dhe çfarë ne përfitojmë nga këto norma. Kemi trajtuar në takimin e kaluar disa ligjërata me radhë rreth normës që përmes saj dallojmë të mirën nga e keqja, dhe kemi thënë se Zoti xhallahu ala ka gjykuar gjykim të prerë, të pakthyeshëm, se e mira dhe e keqja janë të ndara përjetësisht. Dhe pastaj rrëdhimisht nga kjo normë kemi përmendur edhe ndikimin e të mirës por edhe të keqës tek idhëtarët e këtyre dyjave, dallimet mes tyre dhe çfarë i bën të veçantë të mirët, por edhe çfarë i bën të veçantë të këqinjat. Sonte do të vazhdojmë një normë të re, e cila konsideroj se për neve si njerëz është jetike dhe tejet e rëndësishme, dhe në anën tjetër nuk është larg normës që kemi folur për të në takimet e kaluara. Do të flasim për normën e udhëzimit dhe devijimit. Do të thotë udhëzimi dhe devijimi si dy veçori që Zoti xhalla xhelaluhu do të thotë i ka në dorën e tij. Yahdi men yasha u yudillu men yasha. Allahu udhëzon këdon dhe Allahu e lën në humbje këdon. Ky ligj i Allahu xhalla uala të ndërlozor i ka veçurit e veta, i ka specifikat e veta, dhe nuk është aq i thjesht si kurse e kuptoj njerëzit. Nuk është aq thjesht me kuptu udhëzimin e dikujt, po nuk është aq i thjesht me kuptu edhe devijim e dikujt. Prandaj sot do të mundohem që mi e dhonë disa udhëzimet për gjithshme si një lloj hyrje në këtë tim, edhe pse kjo tim ka probleme, jo si tim, po njerëzit për ballë temës kanë probleme, kanë keq kuptime, e me cilat inshallah do të mirëm në takimet e ardhshme, jo sonte. Sonte do të bëj prezantim, më thonë, edhe të përgjithshëm, por edhe prezantimi cili është më tepër i natyrës së njohurive dhe informative. Donë të informohemi më drejt rreth këtij ligji dhe kësaj norme. Fillimisht të ndërlëzër, Allahu xhallahu ala në shumë vende në Kur'an ka përmendur se ai ka krijuar krijesat dhe ai udhëzon. I ka krijuar krijesat dhe ai udhëzon. Alladhi khalaqa fa sawwa. Është ai që ka krijuar dhe u ka dhënë formë duhur çdo krijese. Pastaj ka thënë Allahu xhallahu ala fa qaddara thumma qaddara fa hada. Pastaj Allahu xhallahu ala ka caktuar çdo krijesë mënyrën e jetuarit, të ushqyerit, dobin dhe dëmin, dhe e ka udhëzuar këtë krijesë drejt asaj që i duhet dhe e ka mësuar si me urujt nga e që i bëndëm. Nëse e lexojmë Kur'anin, do të gjejmë se tema e udhëzimit dhe e devijimit në Kur'an trajtohet nga disa kënde, dhe kjo më kuptu se si pas ajeteve të Koranit, udhëzimi është, po dhe devijimi, është katër loje, katër kategori. Po fillojmë me këtë, pastaj vazhdojmë me tjera çështje që kanë me këtë temë. Udhëzimi i parë që fletë Korani për të është udhëzimi i përgjithshëm që marë një pjesë në të gjitha krijesat. Çdo krijesë që Allahu e ka krijuar, e ka udhëzuar. Kjo është udhëzim i përgjithshëm. Dhe kjo është udhëzim që ka të bëjë me jetën, që ka të bëjë me orientimin e çdo krijese drejt asaj që i duhet, i nevojitet, dhe gjithashtu e ka mësuar Allahu xhallahu të ruhet nga ajo që i bën dëm dhe e rrezikon. Prandaj Musa alayhi salam kur e ka prezantuar Allahu xhallahu ala para faraonit ka thonë
alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Zoti jam është ai i cili a'ta kulla shay'in khalqahu. Çdo gjëje ja ka dhënë formën e vet. Ai e ka krijuar në formën e dur, Zoti Gjallëror ja ka përzier këtë formë. Thumma hada. Dhe pastaj e ka udhëzuar Allahu Gjallëror ala këtë krijesë dhe e ka orientuar kë ajo që i duhet. Prandaj e ka mësuar, për shembull, e ka mësuar Allahu Gjallëror ala lupën, kalin, delën, devën, i ka mësuar Allah, i ka udhëzuar dhe të asaj që i duhet. Përndaj e shepë përshamu se këto bakti nuk janë mishë grënëse. I ka udhëzuar Allah drejt kulosave, e gjenë luanin, e ka fështira përshamu të egra mishë grënëse, i ka udhëzuar Allah Gjallëror ala ka dhe ja ka dhenë pajisjet, dhe më honë përshamu kafshët bim grënëse, edhe me dash me qenë mish grënëse si kanë pajisjet, se kanë njohrin e gjahu të kështu më radhë. Ato që janë mish grënëse i ka uzu Allah Gjallëvala atë që ju duhet, duke i pajis edhe në konstruktin fizik, por edhe në orientim i ka uzuar që ka ju duhet. Kështu është me gjdo gjë, edhe me njeriun. Allah Gjallëvala në këtë aspekt e ka uzu gjdo njeri, duke filluar nga momenti i parë kur ai krijuat. E ka udhëzuar foshnjën në bark, do thotë si më ushqy. Kur del forma, kur del foshnja nga barku, e ka udhëzuar, domthonë si më ushqy. Dhe me çfarë më ushqy kështu më radh. Dhe kjo është udhëzimi i përgjithshëm. Të gjitha krijesat bëjnë pjesë të. Dhe ligji i Allahut na thot, kjo normë që më flasin për të na thot, se nuk ka krijesë që Allahu e ka krijuar që nuk e ka udhëzuar. Dhe kjo është nga begatia Allah Gjallahu Ala. Dhe këtë e ka marë Allahu mbi vete që gjdo kryes me emsu për atë që i duhet. Kuptimin e jetesis dhe në kuptimin e eksistensis e kështu mëra. Udhëzimi i dytë është udhëzimi i sqarimit, udhëzimi i shpjegimit dhe udhëzimi i njohjes dhe mësimit. Kjo të është fillon me kënë me e veçant. Kjo vlenë vetëm për krijesët e ngarkuara me obligime, njerëzit dhe gjinët. Po flasim për njerëzit. Allahu Gjallahu Ala të gjitha krijesave për njerëzve ua ka mundësuar me njoft besimin. Ua ka dhenë mundësin me u njoft ma që i duhet. Duke i udhëzuar udhëzim të dijes, të njohjes përmes pejgamberve, përmes librave, apo prandaj ka përmend Allahu Xhallahu Ala në shumë vende në Kur'an, wa amma thamuda fahdaynahum. Allahu thot thamudin e kemi udhëzu, fastahabu al-ama ala al-huda, mirë po ata e pëlqyen më tepër verbnin ndaj udhëzimit. Shikoj këtu thot e kemi udhëzu. Çfarë udhëzimi bëhet fjalë të për Thamudin? Populli Salihut alayhi salam që Allah e shkatroi. Allah thot fa amma Thamuda fa hadaynahum. Thamud ne kemi udhëzuar. Çfarë udhëzimi? Udhëzim të mësimit. E kemi mësuar. Ja kemi dhënë mundësinë me njohë vërtetën. Ja kemi dhënë mundësinë me orientu ka duhet. Ne kemi dhënë mundësinë. Dhe Allahu Xhallahu Ala të ndërlozë në bazë të këtij udhëzimi. Të lloj dytë në bazë të këtij udhëzimi i merr njerëzit në përgjithësi. Pa e para sa ju ka arrit njerëz nga ky udhëzim, para është njerëz mirë në përgjithësi. Para sa nuk ju ka arrit nga ky udhëzim dhe s'kan pas mundësi me ju arrit, nuk i merr Allahu në përgjithësi. Kështu që Allahu Xhallahu Ala nuk ka lënë vend banim që nuk ka dërguar pejgamber. Nuk ka lënë popull që Allah nuk ka dërguar njeri që i udhëzën. Në kuptim, u atregon rrugën. Kjo është rruga. Kjo dhëtë me besu. Kjo është orientimi e kështë të marat. Në kjo është lojë dytë i udhëzimi që Allah fëtë për ta në Koran, dhe kjo është detyra pejgamberve dhe trashëgimtarët pejgamberve, dhe për këtë Allah ka zbrit libra. Lojë dytë i udhëzimit është udhëzimi
i përfitimit nga udhëzimi lloj ditë, nga mësimi. Kjo është ende më specifik. Shikoj, pari është shumë i përgjithshëm. I dyti pak më i veçantë, po prapë i përgjithshëm. I treti është hala më i veçantë. Domthon Allahu ka dërguar mësime, por jo të gjithë përfituan nga këto mësime. Një kategori e njerëzve përfituan. Një kategori e njerëzve u orientuan me këto mësime, u udhëzuan jetë me këto mësime. Dhe kjo është ajo që Allahu thot: "Yahdi man yasha wa yudhillu man yasha." Allahu e udhëzon këdon këtë lloj udhëzimi. Udhëzim që jep Allahu sukses me e gjetë vërtetën. Udhëzim që jep Allahu sukses me njek atë që është e duhur. Kjo është udhëzimi i veçantë. Dhe këtu Allahu udhëzon këdon. Dhe e lë Allahu në humbje këdon. Kjo është problem që njerëz s'u e kuptojmë, e sqarojmë si problem, por thash sonte është vetëm prezantimi i përgjithshëm i këtij rregulli. Kjo është lloji i tretë i udhëzimit që flet Kurani për të. Dhe ka shumë ajete që Allahu flet për këtë. Ulaika ala hudan min rabbihim. Ulaika humul muflihun. Në fillim Allahu flet dhe thot ulaika ala hudan min rabbihim. Këta janë të udhëzuar nga Zoti i tyre dhe këta janë të shpëtuarit. Jo gjithë janë kështu. Dhe të ndërlëzër udhëzimi i llojit të katërt që fletë Kurani për ta është udhëzimi në ahiret. Që udhëzimi në ahiret? I udhëzon Allahu rapt e kategorisë të tretë udhëzimi në dunja drejt vendbanimeve të tyre në gjennet. Në onë ti para në gjenneti është më i malë se krejtë qijet e tuka. Ka që është i malë? Edhe as kush s'ka hartë me shku të veni vetë në gjenet. Nuk din. Të në dy një me që dikun kush e konë s'ki hartë hup. Parmen ahiret. Po, Allah o thë t'i e në gjenet. Shka në gjenet. Ku është venit, ku është vendbanimit, ku është hisjet e ka. I udhëzën Allah Gjellewala, sa që thëtë pejgamberi s.a.sallem, sësli për juve, e një rrugën për të shpia ti në gjenet, më mirë se që një rrugën për të shpia ti në dunjo. Doon, aq e udhëzën Allah o rrugën e ti, për në gjenet, më qartë, më konkret, më sakt, sasa që dikush për njëve është i udhëzuar në dunjo me gjithë shpinë e vetë. Njëri së në husë shpinë e ti. Apo, e gjonë në formë, ka do që të sësë e gjonë shpinë e vetë, apo, në dunjo. Ndërsa, Allahu mundësën robëve ti që tjenë të udhëzuar në ahiret, udhëzim që u amësën, orientime tyre në gjë, por edhe devimi është kështu. Edhe devimi është kështu. Të më honë, ata që kanë betë devijuar dunja, ja huqin këti udhëzime në ahiret dhe përfundojnë në dënim të Allahut, Allahu Gjallahu Ala në ruajt. Andaj të, ndërëlëzër, këtu janë, do të tëtë lojet e udhëzime që fletë Kurani për to. Ndërsa, ka disa qështje me rëndësi që duhet me ditë rrëth udhëzimit. Para se me kalu, do të tëtë në shpjegimet e tjera. E tash, prej kësoj pike më tutje, jemi duke folë për një udhëzim më të veçantë. E kuptuam se ka udhëzim për gjithshëm, udhëzim i të ushqyerit, udhëzim i jetesës, i ekzistencës, i përgjithshëm, dhe pastaj falem për udhëzimin e veçantë dhe spesifik. E tash e tutje, pika tash me janë komplet për këtë udhëzim, nga se këna duhet. Si mund të përfitojmë nga fakti se Allahu udhëzën, që ne të udhëzëm udhëzim të duhur që e arrima që e përmenda ma herë dhe do të përmendim edhe me tutje. Ka disa qire që duhet me i kuptu. E para të në udhëzëm. Kur flitit për udhëzimin kur jetët, fakti i parë, realiteti i parë që duhet me kuptu është se nuk ka udhëzim tjetër pas udhëzimi i Allahut. S'ka tjetër. Domthon, udhëzimi i Allahut është i pa alternativ. S'ka. Allahu është i vetmi që udhëzon dhe udhëzimi i vetëm është udhëzimi i Allahut. Kjo është fakti i parë. Realiteti i parë që duhet me ditë apo. Prandaj, innel huda, huda Allah.
dine se udhëzimi është vetëm udhëzimi Allahut. Çdo gjë tjetër nuk ka udhëzim i duhur. Prandaj udhëzimi i besimit është vetëm ajo që Zoti e ka shpjeguar. Udhëzimi i jetës mirë është vetëm ajo që Zoti e ka sqaruar, ekse më radh. Prandaj është udhëzimi i Allahut është i pa alternativ. Nuk ka zgjidhje. Është e para. E dyta, Allahu xhallahu ala përdirëse është ai që i udhëzon robët e tij. Udhëzimi i Allahut ndaj njerëzve të ndërzuar bëhet përmes shumë mënyrave dhe aktivizohen këtu shumë emrat e Allahu xhallahu ala për të kuptuar se nuk është kjo vetë e rastishme, nuk është e kotë, është shumë shumë precize dhe shumë saktë. Për shembull, kur themi se Allahu xhallahu ala është i vetmi që udhëzon dhe udhëzimi i tij është udhëzimi vetëm, ne këtu fillimisht flasëm për dijen e Zotit xhallahu ala. Andaj, qysh ka mundësi që udhëzimi i Allahut të jetë udhëzimi vetëm? Ka mundësi nga se Allahu është i vetmi i gjithdijshëm. Dhe përderisa ai është i gjithdijshëm, udhëzimi i tij është i saktë. Për shembull në botë sot, nëse një njeri thot i dijshëm është, thot kjo mënyrë është me dalë për problemet, a ka mundësi një i dijshëm tjetër me pru një tjetër zgjidhje? Ka mundësi, se ka shumë të dijshëm. Dhe për rezo ka shumë të dijshëm, se zi ka mundësi me armë nga një verzion që është udhëzim për ty. Mirë po, një është i gjithdijshëm dhe një është që prej ti mësojnë të gjithë. Kush ai? Allahu xhallahu ala. Përderi se Allahu është i gjithdijshëm, ai din çdo gjë, atër edhe udhëzimi i tij është udhëzimi vetëm. Edhe atër Allahu xhallahu ala e din më mirë kush meriton me udhëzu e kush nuk udhëzot. Për nisu ka di Allahu e kupton më mirë udhëzimin, nga se udhëzimi i Allahut është pjesë e caktimit të Allahut. E caktimi i Allahut është pjesë e dijes së Allahut. Dhe zgjidhet problemi. Shumë lart. Udhëzimi i Allahut është pjesë e caktimit të Allahut. Allahu ka caktuar me udhëzu. Mirë. Mbi çfarë bazë Allahu cakton? Mbi bazën e asaj që është i gjithdijshëm. E përdesa e bën caktimin me dije dhe e bën udhëzimin me dije. A qortohet për këtë çështje? Absolutisht. Me dije, në basë të dijes. Dhe dija Allahot është e pa kontestushme. Dija Allahot xhallahu ala nuk është dije që pranon për mirësim. Larga soj. Njëri maj di shumë bot e gjem ka ndru stacione. E gjem. Njëri maj me shumë bot e gjem që ka erë ka thonë fjallë më zvet. Njëri është këtu. Njëri pa ndodhë dhe ka Allahot xhallahu ala me ju shfaqë Allahot su kurse diso fraksionet e devijuar a thonë. A? I shfaqet Allahu dija më vonë. Allahu xhallahu ala hala pa e kriju botën e ka ditë se Muhamedi arsam është i dërguar me Allahut. Apo nuk është shfaq? Jo, e ka ditë. Andaj ai që është i gjithdijshëm udhëzon mbi bazën e dijes. Udhëzimi i tij është atë më i saktë, më i vërtetë. Ne nuk kanë mundësi ata të kufizuar në dije shumë që kanë marrë nga dija ti. Aqë së aju ka dhonë. Ola ju hitu në bishejin min ilmihi illa bima sha. Nuk mund të marrë nga dhja Allahot po së ju e paj. Kaq që shka mundësi ma të pak që ka për Allah as pak me thonë, pak o shumë, pak me thonë është shumë, po nuk di që me thonë ma pak se pak së e ka për Allah gjallë levala njerëzë krejt bashkë mu babë. E që shka mundësi këta me këtë aspak, a? Me kontestu dine Allahu xhallahu ala që është s'ka shpreje, pak u fesh me sa petë është pak. Musa a.s. me Hidrin kër kanë qenë në anije, ka arë, kanë qenë ndeti në qanë, dhe ka arë një zë, ka marë unë një vramë që i vuhë, ka marë zë uj prej deti të përë. E Hidri a.s. i ka thonë Musa a.s.
dija jamë dhe dija jote, dy njerëz më të mëshëm, më të dishëm. Kon dija jon, dija jamë dhe dija jote, më parë me dijen e Allahut, do na kena marr nga dija e Allahut, as sa mur ky vrimç nga ky, nga ky det. Kjo është vetëm sa simbolik, sa as kaç nuk është, më pak. E që shko mund si kjo me kash me thonë, e pse këto e kjo uzu, e musëm kjo uzu, e kështë me halë. Pra dhe uzimi Allah të fillimisht, në dhëmë bidhjen Allah Gjellewala. E para, e dyta të ndëllëzër, uzimi Allah Gjellewala ndodhë përmes rahmetit Allahot. Disa njerës që mirë me numrimin e fjallën Kur'an, vetë si kom numru, po i referohëm aty në, nëse ata kanë gabu, po gaboj edhe në. Mirë po nuk besoj se kanë studiu. Kom lezu, se si bas numrimeve, dhe më thonë, fjala huda, kështot veç huda, pa të ndarit, jehdi, heda, pa të ndzir, veç huda. Me fjallën rahme, janë të barabar të numeri kështë në Kur'an apëta. Në dhe disëhare janë përmen në Kur'an. E bashkë janë përmen disëhare, e vetëm tani shumë maherë e kështë më ratë. Edhe kjo e koni, nëse e marim parashë aspektin numerik në komentim të Koranit, nëse e marim, pëse nuk du të muziru shumë, po nëse e marim, jep me kuptu se nuk është e rastishme. Udhëzimi Allahot është rezultat i begatisë të ti dhe i rahmetit të ti. E devimi është rezultat i drejtsisë Allah Gjellewala. Devimi ndodhë në bibazën e drejtsisë. Allahu askujt pa drejt nuk i banë. Ndërsa udhëzimi bënë bi bazën e mëshirës, e aje din ka e mëshira, prapë. Prandaj udhëzimi është me dije, edhe devimi është me dije. Udhëzimi është me mëshirë dhe begati, devimi është me drejtësi dhe urësi. Ka urësi pse ka me të filoni i pa udhëzumë, dhe ka urësi pse e ka udhëzumë Allah filoni në përë. Andaj, kur pejgamberi sa osallim bo një dua, o Azat, forcoje këtë din me njënjën për këtë një dëve, apo, Ebu Gjehlin edhe Omerin, radiallahu ta'ala. Shiko, pejgamber, sa pejgamber, u lutë për njënjën për dëve, tha. Për njënjën për dëve, nga se ishin me karakter të fort, guzim, i duashin islamet njështë të dilë. Allahu Gjellera e udhëzoj Omerin e le Ebu Gjehlin. Shikoni pasaj sa urësi ishtë nga që udhëzu Omeri, e sa urësi ishtë nga që nuk udhëzu Ebu Gjehli. Gjithashtu të në lëzër, kur jemi të kjo pikë e parë, e këti realiteti se Allahu Gjellewala është i vetëmi që udhëzën, dhe udhëzimi i ti është udhëzimi i vetëm, falem për dijen, falem për mshiren, për drejtsin, dhe gjithashtu të Allahu Gjellewala është i gjithë fuqishëm. Kur flejtë për udhëzimin dhe për divimin, flitë edhe për fuqinë Allah Gjellewala. Ajo është i gjithë mund shumë. Kosh kishton që udhëzohet Omeri? Kosh? Ha? Kosh kishton që udhëzohet filoni? Fështirë. Kërja neqë, marmikë, problemë, kundërshtarë, e bjenë zotë e Gjellewala Gjellewala. Vahu ala kulli shenë qadirë. Ajo është i mund shumë për dëgjë. Komën si qdo gjallam e bapët. Prandaj, kër flasësht për udhëzimin e njerëzve, fal nga kjo aspekt, të kthejet optimizmi, të kthejet shpresa, të kthejet ambicja, kur mësuj, kjo sëzot, nga se, nga këndvështrimit, po, me kon udhëzimin dorën ton, mund është me gjyku, nuk udhëzot filoni se, që ka po flet? E po nëse flet nga fakti se Allah është aj që udhëzën, dije si e duke folë për gjithë fuqeshme i cili gjithë gjithë këndorë në ti. I ka zemët e njerëzve ndorë në ti i silë kahdën, Zotë Gjellewala. Prandaj, kjo është realiteti parë që duhet me e pasë parasysh. Realiteti i dytë që duhet me pasë parasysh të në të vëzër është se me gjithë faktin se Allahu është udhëzuesi, me gjithë faktin se Allahu udhëzon këdën dhe e lënë humbje këdën, me gjithë këtë realitet pa më ushëm, prapë se prapë, edhe të kudzimi funksionën ligji i shkaqeve. Ka shkaqe të saktuara, sebepe, nuk janë vendimtare si asë një shkak tjetër. Nuk janë ato që vendosin, me gjithat janë sebepe. Ka shkaqe pse Allah u zënë filonin.
ka shkaqe pse filon nuk udhëzohet. Ka shkaqe. Dhe këti sa nga këto shkaqe, Allah na i ka mundësu me ditë, sa me në uqesu zemër se qështja është komplet drejtësi dhe mëshirë. Edhe ti vetë kështë me jabo qështu, nëse dikush kështë me i pasë që to sebepe. Ose me i pasë këto vepra, e kështu mëra. Prandaj, fakti i dytë, e vërteta e dytë, realiteti i dytë, që e si të kima letë, rrëth udhëzimit është, se edhe udhëzimit dhe humbja i kanë shkaqë të vetëm. E treta, realiteti i tretë që duhet me ditë të udhëzimit është, njeriu e ka hisën e përgjësis për udhëzim. Nuk e ka njeriu të pranuar kismetin, se ka një të pranuar me dorë zoti, nga anë e kjo së është të pranume. Dhe mëhonë, kur themë se Allah u dhe zënë këdën, kur themë kështu, Allah u dhe zënë këdën, po flasë nga pozicion i Allah, jo në atë pozicion, po Allah u kështu në ka folë. Unë e thotë Allahu e kam gjithë gjëndur, këdë u dhe zëjë, kjo është Allahut. I po kjo nuk e shkarkon njëri nga përgjësia e u dhe zimit dhe kërkimit e u dhe zimit. Për këtë arsye, kërkesa e parë në Kur'an është ihdina siratal mustaqim. Lutja e parë është në udhëzo në rrugën e drejtë. Ki përgjësi për këtë udhëzim. Çka ke bërë ti për më udhëzu? Sa e ke kërkuar ti këtë udhëzim? Sa i ke marrë sebepe? Sa ke vetë? Sa ke udhëzu? Sa je lodh? E kështu me radhë. Ka njerëz që janë lodh për udhëzim. Dhe Allah në fund e ka kurorizuar mundën e tyre me udhëzim. Andaj, në bazë këti realiteti, këti fakti, kësaj të vërtete, nuk ka arsye njëri me thonë një umë l'kijame o zëtë, a ke thonë të se udhëzimi është në dorën tonë, s'ma ke thonë, qëfar fa i komune, s'ka kështat. Nga se Allahu Gjellë Huala, nuk ka në me u arsyetu, mirë pa Allahu e dënë arsyetimin. Allahu dënë që njerëzë me umbyllë gjdo derë, që kanë mundësi me keq përdur arsyetimin. Prandaj, dërgimi pejgamberve është argument se njeri ka përgjegjësi për ballë udhëzimit. Po të kështë me qenë udhëzimi në dorë të Allahut, pa qenë njeri përgjegjës, çfarë kuptimi ka marë pejgamberi? Apo? A ka mundësi Allahu xhallahu ala, një njeri, heq pa pejgamber, pa libër, pa kur gjë, me udhëzu, me mësu, me drejtu, a ka mundësi? Ka mundësi. E pse ka dërgu pejgamber? Për me tonë se ti ki përgjësi, kryet i hisën tone, lejet i Allahot ato që a i kondorën e ti jepë. Ki përgjësi, e ka dërgu pejgamberin. E ka zbrit librën, për diri sa Kurani është para durve tone, e do tjetë din kiamet, këj Kurani është dëshmitari i Allahu xhallahu ala për përgjësin tonë që kemi për ballë udhëzimit. Me kërku, me mësu, me gjitha detalet e udhëzimit, si kurse kërëme përmenë, gjitha detalë. Ta ka mësu Allah xhallahu ala. E ke pas mësin, me shku me vetë, mu interesu umër. Ke pas mësin e do. Ke pas Kurani. Ke pas kurse spjegon Kurani, e kështu më radhë. Prandaj, Allahu xhallahu ala e ka ngarku njeriun me një sasi të përgjegjësis për udhëzimin e ti. E shiko këtë balansim. Aja që udhëzën, por ti aje që kërkon, ka se bepe, ndjek e rrugën, e gjenë. Dhe gjithashtu të prej argumenteve që Allahu ja ka dëshmu njeriut, se ti ki përgjegjësi, ti kom japë të gjitha mundësit e mund që me udhëzu është, Allahu xhallahu ala të ndërlozër ja ka dhënë njeriu shkaqet e udhëzimit. Thotë Allahu xhallahu ala alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn. Alam naj'al lahu aynayn. A nuk është? No, ela. A është e vërtet? Se njeriu ja kemë dhënë dy sy. E këta sy, pëse ti këmë dhënë? Sy, pëse ti kapë Allah Gjallahu Ala? Pëse ti kapë Allah Gjallahu Ala zme? Ha, vesh me mujtë, mu knash me tonë kuptim, qëfar li begati, ja, ja. Allah të kapë syt me i pa argumente Allah Gjallahu Ala. Argumentet e shkruara dhe argumente kryuara.
argumenti i shkruar është libri i ti, me pa. Të kap veshin me ndëgju. Argumenti krijuar i Allahut është natyra, kosmosi. E pa dje, për eklipsin që u falke, subhanallah, Allahu Gjallewala qëfar argumenti ka dërgu, e thëshin dhe spektakl, si me kone e fërë, subhanallah. Për dje, kjo, që kjo është e verbnia. Tën kitë argumenta që Allahu Gjallewala, vëllaj s'ka mundësi, krejt në ins e gjin bashkë më bo, nuk ka mundësi me leviz. Pas atër ko Allah e plejepën. Me dashtë Allah, gjithë e len që ashtu, të erësuar. Gjithë. Me dashtë Allah e bëndri gjithë. Kush e leviz? E Allah thot, ti kom japë sytë me më gjithë për mes dilit. Ti kom dhonë sytë me më gjithë mu, për mes tokës, për mes ujit, për mes vetës. Me gjithë rrugën për mes të libri. Për këtë ti dhash sytë. E lem në gjë alluajnin. Walisanën. O e shëfetejn. I kime ebë njëri gjuhë, buzë. Shëko së buku të këmë kryu. Pse të dhash këtë gjuhë? Pse të këmë këtë gjuhë? Me përmendë Allah në Gjellewala. Me full të vërtetën. Me pytë. Mos me qenë gjuhë është problem. Qështë pytë Allah? Shko në i vend të ujë ku asë një fjallë nuk e dhe në dyna. Qysh lypti, lejt ato gjeste që po flasë pa gjeste një hera pëton. Problem e kia. Problem. Andaj, të ka e pëllohë gjuhën. O hedejnahun në gjdejnë. Shko? Ja kemi jap sytë, ja kemi jap gojen, ja kemi jap gjuhën, ja kemi jap këtë e atë. O hedejnah, e kemi udhu pastaj për bodi rrugve. Të ashtë ti kime gjithë rrugën. Kjo është presja jote. Do më thonë, shiko së bukur Allah ka përmanë. Mjetet e udhëzimit ti këmë dhonë. Rrugën të këmë qartësu, ndjeke. Përëndaj vetëm këthimi. Ajo forca e këthimit. Ajo forca e përcaktimit. Ajo vullneti për me ndjekë të vërtetën, i mbet njerëjut. Këti ka kryo Allah gjithë dhe gjithë aljotë. Dhe prapë mbet në dëndëvim, atërë mësë që rëtoj njëri askën për dhëtës e tjepë. Gjithashtut, Allahu Gjellewala thot, fëgjallahu semian besira, inna hedejnahu sebila, imma shakiran, wa imma kefura. Njëri u tja dham, gjallahu semian besira, e kemi bërë njëri unë të dëgjan, e kemi bërë njëri unë të shah, inna hedejnahu sebila. Ne kemi udhëzuar. Shka udhëzuar. Udhëzimi ndëllit me dëgjimin. Udhëzimi ndëllit me gjuhën. Udhëzimi ndëllit me shikimin. Ima shakiran o ima kefura. Pasa njëriu, në bas të përdurimit të këtyre mjetëve, shqisave që ja kemi dhenë, ajë kome përcaktu. Në rafshin njërzor kome përcaktu. Jo hinur, këte Allah diqka të tërë. Në rafshin njërzor kome përcaktu, a do tjetë falenderuas, apo do tjetë më huas. Ki përgjësi, ki përgjësi për udhëzimit. Për e sa e ke përdur mendjen, sa e ke përdur gjuhën, sa e ke përdur sytë, sa e ke përdur veshën, për me udhëzu. Të në vëzër, Allah nga rahmeti ti, banë që njeri ju, gjysmë një kësa me e përdur e udhëzën, nështë atë ma pak se kaqë, e udhëzën Allah të barë këtëra. E paramenda tërqenja njërët me konë në funksionim, në funksion të kërkimit dhe të vërtetës. Cënë njëri jetë pas taj pa e gjithë vërtetën? Pa mund shmë ashtë. Gjithashtu të rëzër, realiteti, dhe mon, i radhës që mund të përmenjë për punën e udhëzimi që i përmenjë në disa, është se udhëzimi dhe devimi që përflasën për te janë rrugë që shpijen qëllime saktuara. Udhëzimi është rrugë, sikur që kemi fillim, e vetme që shpijen mirësi dhe mbegati në fund xhennet, dhe devimi është rrugë që gjithsesi shpijen në dëshpërim dhe humbje dhe dënim. Nuk ka mundësi kur këto rrugë më përzi. I ka, si kur se kime nëse këtë dherëse, janë dame, edhe udhëzime dhe vimi janë kështopë. A ka mundësi një njëri
rrugës e udhëzimit me shku në gjehnem, e s'ka mundësi. Kor s'ka mundësi. Që kjo është e ligje Allah që së ndryshon. Që kjo është pjesë e këti ligje, e norme, përse më përflasim. Norme e udhëzimit dhe devimit, në thotë se njeriu që e ndjek rrugën e udhëzimit, shenjat, sinalizimin e kësë rrugë, e ndjek, një mas një, një mas një, një mas një, s'ka tjetër përfundim, pas asaj që Allah ka thonë, innel e bërare le finajim. Të udhëzuarit kanë me qenë begati. Ibn Qayyim rahimahullah thotë, begatia përmend ajet përfshin tri vendbanimet e njerit, dunjan, varrin, ahiretin. Shikoj, udhëzimi garanton naim me standarde vend këje. Begatia dunjas nuk është begatia varrit. Begatia e varrit nuk është sikurse begatia e ahiretit, nuk të kanë dëllimit shumëta, por begati është. Andaj thot Ibn Qayyim rahimahullah, Allahu garanton innal ebrar, ebrar janë bamirësit, të udhëzuarit, le fi naim, gjithsesi do të jenë në begati. Në të gjitha vendbanimet, në të gjitha stacionet. Innal fujjara la fi jahim. Kriminalet, mëkatarët, ata që kanë rrugën e duhur, kanë më qenë gjithsesi në gazep, jahim o gazep, më thonë më mirë, në mundime. Edhe kjo është në tri vendbanime, edhe në dunja, edhe në varr, edhe atje. Shko dhe tërë, nuk ka mundësi dikush me njëkë rrugën e dëvimit non-stop, non-stop, non-stop me njëtë kërshin rrugës uzimit. E në fund, me nëjë rahmet, me nëjë keqard, me njëtë, ja, s'ka mundësi. Shko të Allah rasi, Allah i ka caktu gjërat qartas, kjo rruga, këtu qënë, kjo rruga, këtu qënë, kështu të rrëtë. Dhe këtë realitet duhet me kuptu, udhëzimi e rënën teorin e rastësis me shkun gjenet. Edhe devimi e rënën teorin e gabimet me shkun gjenem. Gabimesh shkoj. Gabimesh. Në dunja gjithë shka komënësi me posë gabimesh. Apo? A komënësi profesori me e vlerësu gabimesh në zonësin? E ka meritu 10 e japë me ngjelë. A komënësi? Komënësi. Së përflasë me qëllime. Gabanë. A komënësi? Komënësi. A ka mundësi mjeku me e diagnostifiku gabimisht pacientin? Ka mundësi. A ka mundësi mjeku njëri të shnush me onjë i smut? Ka mundësi. Ka mundësi këtu me nga. A ka mundësi i deviju njëri i mirë gabimisht me qëllon gjenem? Ska mundësi. Shkylle që nuk dishëm. Të njerëzit gabimisht ndrojnë pozitët. Ndrojnë. Së të Allah, s'ka kështo. Andaj, rrëra hati për këtë përfundim. Ti veç njeki sinalizimet, njeki shajat, kjo është e jotja. Ndërsa ligjë Allahot, kjo norme e udhëzime dhe devime të garanton përfundim e durë të rrugës që ke njekë. Për në e shpesher folet, për shambull, filoni, a në gjenet, a në gjenem. Në nuk flasë për filoni si njerëzë. Mi po kjo punë shumë letë është me ditë. Cënës e rrugë i ka ra? Që atëja është Allah. Ku ka me konë tjetër, po që aja është. Cës rrugë i ka gra? I ka gra rrugë është. Me konë ka pasë qef me najtë? Që ka pasë qef me bo? Këtë jenë të pytje. Përgjigja është tani vetë. Ski në ujtimi vetë të përgjigjë. Që atëja që ne. Ski në ujtë na mu lodhë për këtë punë. Na ski në ujtë asë mu lodhë me gjuku njerëzë. Lejo gjukimin e njerëzëve Allahut. A i gjukën për ta. Por, ka herë për shambull, ndo njerëzë. Do me ditë për filonin, për në vetë në ti të me ditë për shambull. S'kinoj me ditë ku është filoni, tash, të zdinë ku është. Këqë e rrugën që ka njëkë, e dinë ku është ku apën. Kaqë, shumë është e qartë kjo punë. Nga se kjo e ligje Allahot i pëndërshushëm. Ka mujtë me ndërshu në fund tjetës rrugën, nëse kemi ditë, apo, s'na ka kalzu, ka bëtë të u bë, e në fund u dalë në rrugë atje, u shku të e rrugë atjetër, të nëzdim, që ata nuk gjikujnë për njerëz, në fund. Mirë për veprimtari, për rrugëtim, mune me gjukun basë rrugës. Si kërë të ilonë dunja, nësë dikush i karo një rrugë që shtot, e në fund që atje, që se rrugë i karo ku shku, odo nësë i karo që rrugë, ka shku të filoni, që shpia filoni të shqito, apo, nësë shku kësajt, a, ka shku në spital, që atje o spitali, për shambull, rrugat ka të zanë, dhe dikun, ku shkuaj? Pa edhe që është në herë që Allah.
Ka i karo, qësa di karo? E ku ka pas më shku pra? Andaj, përfundimet janë të përcaktuara mbi bazën e kësaj norme, të udhëzimit edhe të devijimit. Të ndërruazër, du me sharu edhe një dy qështë tjera më rëndësi për udhëzimit e devijimit. Një nga njëre, ndoshta, nuk e kuptojmë, dhe më thonë, nevojen që e kemi për udhëzim, por asë rëndësin e këti udhëzimit. Cëllë është dalimi mes nevojës dhe rëndësis që unë putë më folë? Nevojën po e konsideraj mjetë. Do në nuk e dim sa mjetë i rëndësishëm është udhëzimi. E rëndësia është qëllimi. Do kur flasë për nevojën e udhëzimit, po flasë për udhëzimin si mjetë i nevojshëm mjetën tonë. Ndërso kur flasë për rëndësin e udhëzimit, po flasë për rezultatin e udhëzimit që është i domosdoshëm. A kuptuat? Do rëndësia është ku na shpi udhëzimi. Ndërsa nevoja është sa na duhet udhëzim. Domthon sa na duhet është nevoja, për çka na duhet është rëndësia. Do të thotë gjithsesi nuk kanë dorë, po çdo i kum dha për mi kuptuar më drejtë. Po filloj me ajetin e parë, të më honë, duan e parë, lutja e parë në Kur'an, ihdina sirat al mustaqim, na uzë në rrugën e drejtë. Ti kur e lutë Allahun, ti kur thush, ihdina sirat al mustaqim. Për shambull, të bini shambull të dhe. Nësë një njëri është smut, edhe ka dhimbje, i dhem lukëthi shumë, i dhem veshi shumë, i dhem dhomi shumë, ka dhimbje, për. Edhe i qëndurët, o Allah, shëram. Kura i dhëtë, o Allah, shëram. Apo, që që kupton këtë rëndësin nëse Allah, shëram, ku ku po mirë bëhet me mështonosh Allah. Apo, sa e kupton me bu me mështonosh, këtë gazap se ka mëma. Apo, andë e ajtë, o Allah, shëram, fillon me menu, sa e ka të nevojshme, këtë mënyrë me lutë Allahun, dhe sa e ka të rëndësishme Allahum ju përgjith. Apo, për një dhëmë me dhimët. E kërë thush, ihdina sirata al-mustaqim, më uza në rrugën e drejtë. Apo, qka njën, qka sheh, qka përretan? Që kjo është pika vjusë që putu me spjeguam. Të, në rëzër, udhëzimi është mjeti kryesor në dynja që në duhet për këtë punë tonë. Pa udhëzim, asë një mjetë funksionan. A këpëto? Udhëzimi është mjeti kryesor. Sebepi kryesor, vendimtar për të gjitha mjetet dhe sebepe tjera. Pa udhëzim, s'kullës funksionat. Kullës funksionat. Ilmi, a është sebep? Po. Pa udhëzim, se nëzvi. Parja, a është nimet? A është sebep? Po. Pa udhëzim, problem. E kështu më ratë. Gjitha e në problem. Pa udhëzim. Andaj, nevoje ju në përdimë shumë e madhe. Pse? Që përdo me përmën disa për? Djetarë kërë kanë spjegu nevojën tonë për udhëzimin, i kanë përmën disa situata që ne gjindemi në to, e në duhet shumë udhëzime. Për shambull, në kanë duhet që me ndjek një rrugë gabimisht, s'kemi dit, nga ignorancë e kemi njek, s'kemi dit, në duhet udhëzime me në këthy në rrugën e duhë, rapto, mas me vazhdu më gabimisht, apo? Një këndë shko që kështu të mërë që mirë. Kore ke marrë vesh, gabim është Allah kjo. Këthehu. Aja këthesa gabim është, ma zvërdhëm e të utje, kur ka ndodhë? Kur të ka prejkë Allah më odhëzim. Andë nevoja e në përdozim është që të këthemi nga rrugë të gabuara në rrugën e duhur. Mjaftan që kja, Allah i blerë. Mjaftan që kja nevoj. A ki nevoj për këtë? Shumë ki nevoj. A kjo në shumë punë tjetës e ki. Në shumë punë tjetës, kjo së vështë kuptim të adurimit, në kuptim qëndrimeve, në kuptim të komunikimin, shumë qështje, gabim u konë kërë rrugë. Mënyra që shre këtë rektu këtë problem, gabim u konë, të do të udhëzim, apo, e po, përsa kemi njëj për udhëzimin. Mos me vazhdu më me rrugë gabuara, mos me vazhdu më me orientime të devijuara, më u këthy rrugës e duhur.
Na duhet udhëzimi gjithashtu të ndërruazër për pendim. Ka njëri që e ka ditë rrugën, po se ka rrugë rrugën që ka ditë, i ka rrugë rrugën të gabushme. I duhet udhëzimi për të penduar. Njëri ka mundësi me një qëllim është rrugën e gabuar, deri në vdekje. I vetmi sebep që e këthen në rrugën e durë është kur të zotëm. E din që keqe për më bëkja ku. E din që keqe shumë. I duhet udhëzimi që më pendu. Pastaj, ndodhë të ndërëzër që një është udhëzuar pjesërisht, por i duhet më udhëzuar tërsisht. Ti pjesërisht pëdin që të dikun, ama komplet për duhet avë. Dhe pa po fotografin komplet, së mund është me që punë në dhe po, problem është. Për ndaj, ka njerë njerët i mundësot me po një pjesë caktume, për me e kuptu nevojnë për të uzu në pjesë në mbetër. E kjo tash, gjithë kush i ka do fotografi të pa kompletume, apo i kimi do mozaika që po e shumë, po veç kjo pjesë po bukur po doket. Paramëndëm u hikë pengesa me po ketë, sa bukur doket. Merë në gjithë aspekt. Merë në aspekt në ibadete, për shumë. E ke përjetu pak një knacit saktume ti, pak ke pon nga fotoja e adhurimit, para më dëmë u qilë krejt, për në përshonë se ke po në ëndër Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Allah në mundësot me po, me në gëzu, knaqesh, për me o knaqesh, kusha ka po, me po fëtyjnë e ndrysh, me që shukon të aman, jo me, po të aman që shukon me po, peka me të aman. Njerës të regojnë për përjetimet mahnitshme, veç me po. Kjo është një pjesë më të qilë, për. Para më ndëm me udhëzu me po të aman. Ha? Ditë në gjykimin. Para më ndëm me të qenë me po Allah në gjallë e varam. Andaj, aja që i hapë fotografit me i po komplet, është udhëzimi. Kjo është mjetë, udhëzu është. Udhëzimi pjesërishëm e ngrit, e zgjën nevojen për udhëzim në tërsishëm komplet. Gjithashtu, nga njerë udhëzohemi dhe gjireve përgjithshme, në duhen detajet, detajet s'pëdime, andaj, këtu është nevoja, për detajzim, ka vjen detaj, për mes udhëzimit, jemi udhëzu, do mon, në kohin e duhur, por tash, brenda, ati orientimin nuk jem të udhëzuar, si kurse ke përmenë shumë rase, ti e duke shku në Prishtinë, e duke shku në Shkup, në Stambol, Mekë e duke shku, po, ti orientimin pëdin, kemri në vend, kemri në Stambol, kemri në Meke. Po tash, po të vinë udhëzimi brendshëm, nuk din ka është spitali, nuk din ka është hoteli, nuk din ka është kjo, a duhet udhëzimi, a duhet mrena? Edhe shumë njerë, i nëzu ka islami, feja me e mirë, me e drejtë, po mrena të një hupin njerës. Mrena udhëzimit po hupin. Zdim kanë me ngu, që kanë me ngu, që e kësa uzim duhet, mrena me të uzim, Allah Gjallavon. Jo veç, musliman të uzumin e na. Po, po veç, edhe mrena islamit ka uzim. Mrena gjdo uzimi ka uzim. Përna i kjo është nevoja. Dina sirata mustakim, do mund të ozat, mrena gjdo uzimi uzim, mrena gjdo uzimi uzim, gjithë mund të uzim bënëm. Nevoja për uzim. Ose për shambull, keqin i uzuar në të kaluarën, ta është me bojnë bëbakia në të ardhën, uzim për të ardhën, apo, ka ndodhë njerë uzim, po, je gjithë mirë, je uzuar mirë në të kaluarën, ta është shfaqë nevoja për uzim në të ardhën, e kështë më ratë, uzim për veti, po, të duhet uzimi si me uzu tjetërin, ka njerë që në të uzu mirë, po kur të entuin me uzu dikën gabojnë, gabimisht i qasën, gabimisht i flasin, duhet uzim për me uzu dikën. Shiko, këtu e vetëm disa shembuj nga jetë e përdishme të udhëzimi që ti keni nevojë për të. E është i panumërt kjo udhëzim. I panumërt është kjo udhëzim. Të ndodhë, sa ka gjatë ditës raste që keni nevojë me udhëzu qysh më ul, keni nevojë me udhëzu shmejës, keni nevojë me udhëzu ka me këqyr, keni nevojë me udhëzu sa më fol ti. Udhëzim mas udhëzimit, çdo moment keni nevojë me udhëzim. Pandaj ka thonë pejgamberi sa, "Wala takilni ila nafsi tërfët e ajinin." O Zot, mos më dërzon vetë në time, mos më lejo une me udhëzu, pa ty asë samë qëllë më shëllësit. Kur, ti vazhdimisht më mbaj të udhëzuar,
vazhdimisht. Andaj, nevoja për udhëzim është më e madhe. Po Allah, se nevoja për ushqimin, për pijen, për veshjen, për gjumin, për shëndetin, për çdo gjë. Është nevoja më kryesore, më e rëndësishme që kemi në jetën e kësaj, jetën e kësaj bote. E nëse arrim me udhëzu të ndërlozën, don sipas asaj që përmena se ne kërkojmë nga Allahu më në udhëzu dhe kemi nevojë që Allahu xhallahu ta udhëzon, atëherë padyshim se kena mundson me arrit rezultatet mëdhaja dhe përfundime të jetë rëndësishme apo. Duhemi në zoti sa shkurtimir se paska shkuar ku është shumë, mirë po të ndërlozë vëzër. E pam çka është udhëzimi, si udhëzohet njëri, devijimi, nevoja për udhëzim dhe në fund rëndësia. E atë që kanë maherët, nevojnë e kompletu si mjeti, domthon mjet udhëzimi është për këto. Nëse arrijet udhëzimi, shikoj çka arrijet. Don këto janë qëllime që nuk arrijen pa udhëzim. Nuk arrijen. Për shembull, udhëzimi është begatia më e madhe që e ka Allahu robëve të vet. Prandaj është begatia e vetme, është begatia e vetme që të mirët kanë marrë pjesë në të. Çdo begati tjetër pastaj kanë qenë të ndarë të mirët. A ka pas njëri mirë që kuni smut e njëri mirë që kuni shnosh? Po. Don këtë mirë që kanë begatin e shëndetit pjesë marrë. S'ka kështu. A ka pas i mirë fukara dhe i mirë i pasun ka pas? Domthon pasunia s'ka. A ka pas i mirë që ka qenë, për shembull, i shtypur, edhe të që ka qenë kënar, ka pas? A ka pas i mirë që s'ko një zumë? S'ka pas? A po? Andaj, është begatia vetme që Allah e ka përzidh për të gjithë robët e të mirë. Në krye me, pejgamber të Allah Gjellera. Ka pas pejgamber që ku një varfër, e ka pas pejgamber që ku një pasur. Ka pas pejgamber që ku një i shnosh, ka pas pejgamber që ku një i smut, ka pas pejgamber që ka pas shumë pasus, ka pas autoritet, ka pas pejgamber që ka pas heq pasus, heq autoritet. Ka pas pejgamber që i shtypun, ka pas pejgamber i burgosun, ka pas pejgamber udhëheq, gjithka ka pas. Nuk ka ndalun begaj tjera. Mirë po, kejt ka qenë të uzun. Si kurse Allah ka thonë, këta në ta që i ka uzu Allahu. Shiko, këta në ta që i ka uzu Allahu. Fe bihudahu mu këtedi, edhe ti këtë udhëzim ndjekje. Që ta ndjekje. Së në kam su Allah me ndjek asë një aspekt jetësur të pejgambera përreq udhëzimit. Përreq udhëzimit. Andaj begatia me madhë, nësë Allah të ka udhëzu, e ke arrit më të madhën të mundshme, e ke marë më të mirën të mundshme. E dyta, të në do të sojë përket rëndësisë e udhëzimit dhe kuna shpi udhëzimit. Është, udhëzimi është jetë e mirë, dhe është realizimi i qëndimit krimit. Domthonë, ajë që është udhëzuar, realisht ka fitu. Ti e ke realizu qëllimin, ti ke arrit në cakë që është duhet. Udhëzimi të ndërtuar e ngrit njerin atë. Çdo aspekt, çdo aspekt i udhëzuari është i ngritur. Një dëmja përmend një aspekt. Musa alayhis salam i takon të një popull të shtypur apo Ben Israel, populli ishte i shtypur. Faraoni, një popull që ishte popull i zhvilluar dhe popull me ndikim, e ai ishte i pari tyne. Musa alayhis salam rrën dhe dele, e ka rrën dele të Musa, zëmë, po, me atë shkupën e ti të famë shumë, i ka rrën dele, faraoni, dije që ka posë, dalimet mëdhaja shoqërore, dalimet mëdhaja në gjitha aspekt me shtyna. Mirë po, kër karpunet të udhëzimi, më udhëzu, atërë, Musa a.s. i ka thonë, o ehdije ke ila, rabbi ke fetaksha, o në qëjtë zotë e ty jopëtë. A po? Unë e që të azote. Ka qenë faroni ngritun në dunja në gjdo aspekt. Në gjdo aspekt tjetër, Musa ka qenë majullë se faroni. Në aspektet dunjas. Mirë po, kur ka rudhëzimi, Musa o bojnë alë tjetër. A i kanë kry pun e përsit e tjera faronit për balë rudhëzimi që ka pas Musa? Ja, tjetër. A i ka mungu diqka Musaot nga ato që si ka pas, kër e ka morë udhëzimin, kur që. Pranejnë se e ki udhëzimin, i ngritave. Këtë s'kam pas mësime e kuptu, kër e ishte Mekës, nga i nati. Ty që Allah pejgambera, as bab, as kur që djetim, që na
Allahu xhallahu me udhëzim e ngrit këndon. Pse ka rëpëm e udhëzon nxonsin, e mësusin se udhëzon. Për mi kalzu mësusit, apo, se e vërteta si bjen gjithë kahte japta. Ta është hajde që aki me bo kur kjo japta. E udhëzon djallin, për mi kalzu babës, e ta është që aki me bo tash. Apo, e udhëzon trijun, mi kalzu të vjetit, e ta është. E udhëzon fukaran, mi kalzu pasanikut, e ta është. Qështut, Allahu xhallahu ala. Me udhëzim ngrit, që kjo ngrit e rale. Që kjo ngrit e rale. Nëse të kanë ngrit, Allahu me udhëzim, zë të bënë dëmë që ka s'ki tjera, apta. Zbandam, nga si jemi, paramena, ty të ka bo Allah u gjellera në pozicion, mi ka ndikuj ti që e të bo, gabim është, apëm. Nuk ka ke let. A do me mësu më rënu, ti e thush dikujt, në të kuptim, a do me të mësu më rënu, Allah, si zëtë ni. Unë e të do, se mu ma e kapë Allah. Kjo angritja, së po thonë këtë mu qasë në kuptim me ndimazit e rgasaj, po ti me ndi vetën të përgjuar. Në e udhëzimi është kënari, është ngritja. Gjështu të ndërmëdozër, udhëzimi është shkak i unitetit, si kur që dëvimi është shkak i përqarjes. Allahu tha në Kur'an, wa enne hadha sirati mustekimen fët të biu. Kjo është rruga një, kjo është rruga ime, ndiqeni, wa la të të biu subul fët të ferra ka bikuman se bili. Mos indishtni rrugicat e sokoqet që t'ju ndojnë nga rruga ime. Po, rruga e vërtet, udhëzimi i bashkon njerëz, i unifikon njerëz, devimi i përqon njerëzit. Andaj është e rëndësishme udhëzimi me kuptu drejt, edhe devimi me kuptu drejt, nga se bëhet që e për udhëzim dhe për bashkim dhe për përqarja. Të nëzër, për aso që mund të përnë është se udhëzim dhe devimi është ndarja më e rrezikshme që ndodhë mes njerëzve. Dalimet mes njerëzve. Njerëz dalojnë ngjyrë, dalojnë gjuhë, dalojnë të folur. A është kjo e rrezikshme këtë dalim? Ja. Njerëz dalojnë përkatësi, ky këti fisi, ky kësoj familje. A daloj, a prish punë? Ja. Hes prish punë. Hes prish punë pëse kjo është me këtë ngjyrë, kjo me këtë ngjyrë. Hes prish punë, aso rrezik, hes pëse kjo këtë gjukë, hes prish punë. Të onë dalimet e mes njerëzve, rranisht jënë pasuri. Përveç, dalimet mi bazë në udhëzime dhe dëmit. Këto janë dalimet më të rrezikshme. Këto janë dalimet më të thella që shkaktojnë në mes e njerëzve. Prandaj, evitimi i rrezikut të këto dalime bëhet përmes udhëzimit dhe thellohet përmes devimit. Dhe e fundit me përmbyllje të këtë është se udhëzimi, përmes udhëzimit, njeriu fiton dhe ngavnjen mbi forcat që duhet me erënu njerin ato. Njeriu me udhëzim të vëzër ja japë pushtetin logikës, arsyës edhe besimit mbi epshin, mbi koqin, mbi lakmin. E shla e mposh njerion, e degardon njerion, e nënqme njerion. Njeriu i udhëzuar, qka i bjen? Aj që i ka thonë epshit, unë e të kontrolojë të jo të i mu. Që kjo është i udhëzuar, jepë? Që kjo është i udhëzuar? I udhëzuar është aj që i ka thonë dunjas, unë e të udhëheqë të jo të i mu. I udhëzuar është aj cili, i ka thonë të gjitha thirive të shejtanit, jo me mu, s'ta leja, jepë? Që kjo është i udhëzuari? Që kjo është fitimtari, aj që i ka ngadhny, që kjo është? E kush është i devijuari, aj që i ka thonë gjithë e pëshim, që është me të një otë ashtu jatë? Që kjo është aj që i ka që rrugën? Aj devijuari është aj që së një thëtë asë një kërkeset mrapsht, jo. Asë një kërkeset shëjtonës, së një thëtë jo. Aj së një thëtë jo. Aj së është vetja ti, aj s'ka pushtet në dorën e ti, dvetës ti. Dikush të trebu dheqë. Prandaj, cilin përfundim njëri e dënë? Cilin përfundim njëri e dënë? Udhëheqja reale, pushteti real, është i vetë vetës. Ta një vërzën tjetër. A që se ka vetën pushtet, asë një pushtet i dunjes nuk i duhet. A që vetën së në kontrolat, së në monë vetën e ti, me bu mjallon, vetë qitë rrugën pak, dë mëhonë, të merë për para me gjithë s'ka ka, për lehëmë është kënjëri me pasë pushtet. Se është rezik me pasë pushtet. Ama ai që e përmbon vetën, e kontrollon vetveten, e ka nën udhëheqje vetveten.
Pastaj çdo pushtet, çdo udhëheqje i ka hije, nga se i ka frejt e duhur në dorën e tij. Prandaj na duhet udhëzimi për me i pas frejt në dorë. Na duhet udhëzimi për me ngallënyer mbi çdo gjë që na shkatron. Na duhet udhëzimi për me e shfaq atë anë e ndritshme të njeriu që e dallon nga të tjerat krijesa. Për sa duhet udhëzimi. Nga se ti në kiamet mos prit që komu udhëzu në pikov shrapë. Se se ka apë Allah mundësin e udhëzimet. Në kuptin që rëfëtën të bërë. Jo. Allah. Këtë mundësi, këtë ndere e ka apë Allah vesh njeri ju. Përëndaj, dalën nga kresë të tira, bi bazën e këti udhëzimi. Bi bazën e këti udhëzimi. Allah në udhëzut në rrugën e drejtë. Edhe këtu ishën të në disa prej pikave, më tepër trajtim hërës dhe i përgjithshëm, e kanë mejtë edhe qështë tira që i takojnë kësaj teme që të vërdhëmi shala me i tërtu në takimi nashë. Allah në uzuar në rrugën e drejt, në bëft Allah të uzuar dhe shkak për uzimet e tjerve. Në takimi nashëm, o sallallahu ala Muhammedu ala Ali, o sahme, o sallam, dhe simë e këtira.